Përshëndetje Claudia, atëherë edhe ditën e sot me prokurorët e prokurisë posaçme dhe gjyqtarët janë në ditë pushimi, ndërkohë që dita e nesërme do të filloj puna për ta. Do të jenë të gjithë prokurorët e prokurisë posaçme dhe gjyqtarët në punë pasi pushimi një mujor i parashikuar dhe me ligj përfundon, ndërkohë që janë në pritje shumë prej dosjeve të bueshme, të cilat kanë dhe interes të madh publik, mes të cilave mund përmendim dosjen e inceneratorëve, është paktën pjesa e parë e kësaj dosjes në lidhje me inceneratorin e Elbasanit, pritet të shkojë në gjykatë për të gjykuar dhe më pas vijon puna për inceneratorin e Tiranës dhe për inceneratorin e Fierit ku nuk ka funduar ende hetimet, ndërkohë kemi dosjen e sterilizimit, pra pritet që ajo dosje, një nga dosjet e para të hetuara dhe të dorëzuara në prokurën e posaçme, e cila nuk ka marrë ende një vendimarrje nga ana e prokurorëve të kësaj çërçis, ndonse janë marrë në pyetje pothuajse të gjithë personat e përfshirë dhe ish-ministrin Beqa. Kemi dosjen e teatrit, e cila ende edhe për këtë dosje nuk ka një vendimarrje, është në duart e prokurorëve të prokurisë posaçme, të cilët janë marrë me dokumentacionin e kësaj dosje, ndërkohë që mund të presim edhe zhvillime të reja në lidhje me kallëzimin e fundit, pra që bëhet edhe për kryetarin e Partisë së Lirisë që është dorëzuar pak muaj më parë një kallëzim nga deputeti i cili dhe një hetim që është nisur nga ana e prokurisë posaçme dhe kanë nisur dhe hetimet për ish presidentin Ilir Meta. Nga informacionet që kam, është prokuria e posaçme e cila me njerë që ka marrë kallëzimin nuk ka regjistruar emër konkret në dosje në lidhje me këtë kallëzim që është bërë, por ka nisur hetimet dhe ka dërguar institucioneve kryesisht shqiptare kërkesa për informacion në lidhje me atë që ata pretendojnë ose me atë që është kallëzuar nga deputeti Alit Valteri në prokurinë e posaçme. Janë këto dosje pa përmendur, këto janë dosjet e korrupsionit pasi është një nga akuzat kryesore që është krijuar prokuria e posaçme, por mos përmendur pastaj edhe dosje të tjera të krimit të organizuar, siç është edhe plumbi i art, ku dëshmia e Nureddin Dumanit ka sjell shumë zhvillime në prokurinë e posaçme, por jo vetëm në prokurinë e posaçme, por dhe në botën e krimit në përgjithësi, pra kemi zhvillime të fundit, ndërkohë që dëshmitë e tij ndoshta do mund të sjellin të tjera arrestime në të paktën me urdhër të prokurisë së posaçme. Pra janë disa zhvillime që presim, por nuk dihet nëse në shtator do të kemi përfundim të hetimeve, pasi kemi thonë shumë shpesh që pritet korriku, pritet gushti, pritet shtatori, por normalisht është prokuria e posaçme, e cila tashmë mund të themi që jemi është plotësuar dhe me oficerë të policisë të gjyqësore pra të BKH-s, që kanë përfunduar dhe trajnimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që mund të t'japin një zhvillim të ri kësaj prokurorie, ndonse vazhdon të jetë ende me prokurorë të cunguar, pra nuk kemi ende të plotësimin me 20 prokuror, por numri i madh i oficerëve të policisë gjyqësore do të bëjë ndoshta që prokurorët e prokurisë së posaçme të përfundojnë kryesisht dosjet që kanë në duar. Mirë, Erdhi, faleminderit për detajet shpërcolle, punë të mbarë për ty. Faleminderit juve.